Rikthehemi së bashku në studio, do të flasim si çdo të diel së bashku me avokatin Altin Goxhaj për zhvillimet që përbëjnë aktualitetin, nëse kanë përbërë aktualitetin e kësaj jave, po edhe çfarë pritet. Përshëndetje, mirë se rivend. Përshëndetje. Dua që ta nisim tani me një urim përpashkët për gjithë besimtarët krishterë dhe të shprehim edhe atë ndjeshmërinë tonë dhe dhimbjen tonë dhe solidaritetin botëror mbi gjithë viktimat e terrorizmit sot që ndodhen në Sri Lanka, një ngjarje të mërshme. Një tjetër ngjarje në fakt që risjell në vëmendje kërcënimin që vjen në sulme të tilla, kërcënimin në përditshmërinë tonë. Të flasim në vijim për atë çfarë vjen të përbëjë edhe një nga debatet kryesore, çështja e grabitjes së shumës së madhe të parave në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit. Jemi rreth 2 javë nga kjo ngjarje, megjithatë shumë pak informacion ka deri në këtë moment e lidhur me procesin hetimor. Ose më saktë, ka shumë informacione të rreme. Pse? E nisim. Unë doja direkt në temë. Të bëja një bilans të shkurtër sot, mbas 2-14 ditësh, i bie data 9, jemi data 22 sot. Ne jemi përballë një realiteti ku prokuroria vazhdon të japi mesazhe sikur Admir Murata është koka e gjithë bandës. Nga ana tjetër, kjo është vënë dyshim nga të gjitha të dhënat e deri tanishme, nga publiku, ndërkohë policia vazhdon prapë me Admir Murataj. Ndërkohë që çudia e madhe është që mas 2 javësh deri që pas ka dhe tunele në atë zonë. Fjalë tunele ushtarake, jo tunele që ka bërë një individ. Pra, Shqipëria ka një infrastrukturë caktuar, ka ca harta caktuara, pas 2 javësh na dita që pas ka dhe tunele. Dhe del ministri i Brendshëm dhe thotë që ata i kanë ndjekur 6 milion euro. Kuptoni, kanë vënë zjarrit. Unë këtu kam marrë dhe këto grupin e fletëve, e mora nga zyra, nga dosjet e mia të punës. Ky është një material. Janë voluminoze në fakt kur ishe. Çfarë ka aty? Ky është një material që quhet një format A4. Një pako 500 që quhet kjo, por e si thush me boj brenda. Dhe ka këtë trashësi. Dhe unë doja që ta tregoj publikut. Kjo mas që kam unë këtu, nëse ta përkthejmë në prerje 500 euro, këtu janë 100.000 euro. A mund ta shohë publiku? Ja. Kjo është forma. Këtë mund ta zbuloni kur të doni, mund shkoni çdo kanceleri, të bleni një pako me 500 fletë, ta fotokopioni, pra të hidhni boj dhe ta shihni sa e ka madhsinë, ja ka që ka madhsinë. Kjo është madhësia, dhe nëse janë prerje 500 euro, dhe 500 euro do thotë që tu të zej 500 euro, nga 2 i bie 2000 kartë monedha, nga 500 euro bëjnë 100.000 euro. Tash këtu është gjithë sekreti, gjithë historisë dhe askush nuk merret me këtë temë, ne kemi 2 javë që e themi, na kanë censuruar të gjitha mediat në influencën e Edi Ramës dhe të Lulzim Bashës. E theksoj këtë. Të Edi Ramës dhe të Lulzim Bashës për këtë tezë, dhe vetëm në FAX News ka dalë një televizion lokal në jug të Shqipërisë, dhe ka dalë në 3 portale dhe 2 gazeta që nuk janë influencën as të Edi Ramës dhe as të Lulzim Bashës. Pyetja është sa parë bën një leje ndërtimi? Ju e pa tabelën e fundit që doli për Bashkinë Tiranë mbi 350 leje apo. Por tabela kishte një term të gabuar që quhet leje ndërtimi. Ato nuk janë leje ndërtimi, unë do t'ja bëj qartë si avokat gjithë publik, ka ndryshuar ligji. Ato quhen leje zhvillimore. Çfarë ka një leje zhvillimore? Një leje zhvillimore ka nga një pallat deri në 100 pallate. Një leje mund të ketë brenda 40 pallate, 30 pallate, 50 pallate, 20 pallate. Që do thotë kur bëhet fjalë që Rion Velia ka dhënë, po themi, 360 leje, nuk ka dhënë 300 se sa kaq pallate. Po mund aty të paktën janë 1000 pallate. Të paktën janë 1000 pallate. Pse e lidh këtë me hetimet për grabitjen e Rinasit? Sepse kam një pyetje jo vetëm në kuptimin unë që ma bën ju pyetje më, po ne kam pyetje retorike për publikun. Sa lek korrupsion prodhon një leje zhvillimore? Unë ju them me siguri të plot që të gjej në Tiranë një socialist, jo s'po them demokrat, po një socialist, që të më mohoj mua që leja ndërtimit jepet pa korrupsion, unë nuk e gjej dot socialiste për kaz. E gjej kur ma mohon kështu publikisht, po kur ulem kafe me të ma pranon. Që thotë, ta ka përcem të bëjmë një marrëveshje fjalë të mos diskutojmë, ka apo s'ka korrupsion. Pyetja thjesht është, sa para prodhon një leje? Pra, prodhon e zem në 20 kate, prodhon 1 kate gjys, 2 kate, 3 kate apo jo. Në 10 kate prodhon ka të paktën minimumi 1 kate apo jo. Po marr një çmim dysheme, një kat korrupsion. Pra 10% korrupsion. Sa bën 1 kat? 1 kat, po themi 60 metra katror, shumëzi për 6, që bia 400 metra katror, 300 metra katror, varet se sa i madh është kati, të paktën bën ja 300-400 euro apo. Që do thotë, kjo pakoja ime këtu, 100.000 euro, i bie që të bëhet kaq e madhe. Apo jo, 4 tilla. Pra për një, sa bëjnë 1000 pallate?
Her 400.000 i bie një 400 milion eurove. Me falë, po unë po të regoj pakon e 100.000 eurove. Këto lejë nuk u dhanë në një ditë, u dhanë javë pas javë. Po marrë vetëm lejë ndërtimi se ka tendera korrupsion qeveritar, të bashkive të ndryshme, për të bërë koncensione, për çdo gjë, po marrë vetëm një model, një rast, vetëm një moment. Pra janë 400 milion euro që diku do shkojnë. 400 milion euro që jepen 4 vjet i bie 100 milion euro në vit. Po duke qenë se nga 2016 ka filluar i bi 3 vjet, llogarisni që çdo muaj na krijohet një stok i madh parash në një tavolinë që shkon kaq. Apo jo. Pra kemi një stok kaq të madh çdo muaj. Tash ku mbahet në dhomën e gjumit, në WC, në dollapin e rrobave, diku do mbahet apo jo. Ky është pyetja e Rinasi, çfarë është Rinasi? Rinasi është vendi i urës më të madhe të kalimit miliardave euro në vit, të drogës, të pastrimit parave, të korrupsionit, të mafjes, të çdo pislëku, dhe do të kujtoj bisedën e kaluar që këtu kemi bërë bashkë, unë kam marrë shumë vlerësime për atë bisedë nga ekspertë të parave, ku të gjithë bien dakord që rasti që ndodh në Rinas, që çdo 2 javë qarkullojnë para është absurd. Në asnjë vend të Europës nuk ndodhin gjë të tillë. Rinasi është ura më e madhe e kalimit parave nga një vend në vende të tjera. Pse nuk ka një zbardhje sot, 2 javë pas ngjarjes të shumës së parave nga vetë bankat, për sa kohë janë transaksione bankare që kryen nga vetë bankat, apo jo? Do ju habis ju them që bankat mund të kenë humbur atë ditë maksimumi 1 milion, 2 milion euro. Po pjesa tjetër? Po sepse nuk janë parat e bankave. Dhe unë do të them ke pyetja e madhe. Përse nuk merret opozita me temën e kalimit trafikut parave nga Rinasi në Europë? Përse Lulzim Basha ka dhënë urdhër në të gjitha portalet e tij, dhe të gjithë dinë emrat e portaleve pranë Lulzim Bashës, dhe që të mos trajtohet kjo temë në asnjë rast. Unë e kam dhënë këtë deklaratë këtu në FAX News, në televizion. Kjo është botuar në 2 gazeta printuara. Ka dalë në kioskat e medias në gjithë Shqipërinë. Është lexuar në emisionet e mëngjesit aty në gjithë televizionet. Por kjo çështje është mbajtur e bllokuar dhe nuk lejohet që të qarkullojë në asnjë formë. Mua s'm kishte ndodhur ndonjëherë që në 2 portalet më të rëndësishme që janë për Lulzim Bashës në internet të më censurohesh ky lloj lajmi. Unë më censuroj shumë lajme, po jo ky. Ishte era parë dhe arsyeja është shumë e thjeshtë. Çfarë parash lëvizin nga Rinasi? Këtë e di Lulzim Basha, këtë e di Edi Rama, këtë e di Erion Velia dhe shumë tjerë. Dhe fjalët që ka thënë ministri i Brendshëm, që këto para janë djegur, është një mesazh, një grupi mafioz ndaj grupit tjetër mafioz. Pse e lexoni kështu? Këto para ja ka marrë Edi Rama bandave të tjera në pushtet. Rama po mbledh lekët e veta parasetike. Rama do hiki. Në 13 janar ka marrë këtë emision dhe kanë bërë një deklaratë që është quajtur shumë e fortë atë ditë, pata shumë reaksion negativ mase, që për 24 ora për shkak të zërit Amerikës, që thash këtë vit Rama bie, nuk do rrëzohet nga shqiptarët, do të bjerë nga jashtë, nga amerikanës. Ka dalë nesër me zëri Amerikës, ka goditur Edi Ramën për herë të parë dhe po atë ditë filloi reaksioni i Edi Ramës që e mbani mend sa ajo ashpërishte. Pas 3 ditësh ka dalë Lulzim Basha dhe ndryshoi gjithë kurset e Partisë Demokratike, që tha do bëjmë proteste për të rrëzuar Ramën. I njëjti njeri që thoshte nuk rrëzoi Ramën me protesta, nuk e rrëzoi me gjak etj etj. Kujtojmë që Lezbi Beraj para 2 javësh ka bërë një analizë për Shqipërinë shumë të fortë dhe ka thënë që Rama është një kufon politike në ikje, por veprimet e Lulzim Bashës i kthye Ramës në shtetet amerikane dhe evropiane. Dhe Lulzim Basha në gjithë këtë çështje ka pjesën e vet në gjithë këtë histori të qarkullimit paras, prandaj ka dhënë urdhër që të censurohet ky lloj lajmi, që lajmi i vërtetë i Rinasit nuk është show i Admir Muratej. Nuk është show që Edi Rama i vodhi lek bankave. Lajmi i vërtetë i Rinasit që më bëhet sekret dhe unë tash doja vërtetoj me një fjalë të vetme, po ja vetëm pak. Lajmi i vërtetë ishte që Rinasi është ura më e madhe e pastrimit parave, pasi këto para të korrupsioni këta s'kan ku i çojnë. Paratë e mafjes, drogës, këta s'kan ku i çojnë. Nuk mund t'i mbajnë në sunduqe dhe në tokë. Nuk mund t'i mbajnë në dhomën e gjumit. Janë të detyruar gjithmonë të transferojnë, të çojnë në banka offshore. Ku shkojnë? Këto shkojnë gjithë jashtë shtetit. Sepse nuk mund t'i mbajnë dot në Shqipëri teknikisht për 1000 arsye. Dhe aty në trafikun e Rinasit janë të gjithë bashkë, e theksoj këtë. Janë të gjithë bashkë ku heqin para që marrin nga Shqipëria dhe i çojnë jashtë, s'kan ku i mbajnë këtu. Dhe Rama këtë herë i mori ca parë Erion Velis, në kuptim figurativ, se nuk e ka marrë Rama Erion Velis. Po banda e pushtetit përkatës i ka marrë ca para palës dhe i çoi mesazh që janë. Ka të dhëna konkrete për çuar te këto akuza që mos quhen thjesht spekulime? Sot është data, sa është data sot 21? Të kërkojnë tash të futen gjithë në Google çfarë po ndodh me Austrian Airlines. Ju e dini shumë mirë që para 2 javësh bordi i Austrian Airlines dha urdhër të pezullohet
çdo lloj kalimi parave. E vërtet. Apo jo? Dhe deri në këtë moment nuk po merret përsipër nga asnjë linjë tjetër. Apo jo? Sot ndodhi që dali lajmi që Austrian Airlines në presion të paparë që nuk dihet se nga kush vendos të rifillojë transferimin e parave nga Rinasi. Ka ndodhur sot. Ju e dini që ata ushtria që çoi Sandërleshi i kënaqë syri Sandërleshit. Para 2 ditësh vetëm general Sandri bëri një gafë që asnjë ministër civil në historinë e 50 viteve të fundit paktën në Europë, apo mbas edhe në botë, jo nuk e them dot, po në Europë, që ka një background ushtarak, nuk më thosh ato fjalë që ai tha, dhe ishin fjalë të tmerrshme. Tha, mua më kënaqet syri, tha, kur shoh ushtrinë tha Rinas, më kënaqet syri. Janë fjalë kështu, të cituara fjalë për fjalë. Arsyeja që në gjithë planetin Tokë nuk i lejohet ushtarakëve të bëjnë ministrat brendshëm, ministrat mbrojtjes, lidhet gjithmonë me nostalgjinë e tyre, me formimin e tyre dhe backgroundin e tyre ushtarak. Pasi ekziston gjithmonë risku që gjendja e tyre mendore ushtarake do të influencojë për të vendosur diktaturë. Ai njeri e tha një gjë që ata edhe kur e mendojnë nuk e thonë, por kanë bërë dhe ligje që dhe njerëz që nuk e kanë fare këtë mendim të mos lejohet të ushtrojnë detyrën e ministrit civil, sepse ekziston në risku potencial i paragjykimit. Ndërkohë ai shkon dhe thotë që un kam qef kur i shoh. Në fakt ai nuk është se ka që thjesht qef. Ai ushtrinë e Rinas është për të garantuar Austrian Airlines të mos ndërpres transferimin e parave. Dhe Austrian Airlines po e përdoret linja e saj ajrore për trafikun më të madh parave në Europë. Dhe trafiku si vepër kriminale, jo trafiku si qarkullim mallrash. Që do thotë, arsyeja pse po mbahet sekret Rinasi ka të bëjë pikërisht se miliardët e korrupsion, unë ju tregova juve këtu, 1/4 e një leje ndërtimi. Unë ju tregova madhsinë në prerje 500 euro. Do idet poshtë, jam shumë e bindur, duke nisur dhe nga rasti i ekspertit ekonomist Panosoko që u hodh poshtë dhe u deklarua që janë vetëm spekulime. Panosokos i thanë që ti gënjeni, dhe Pano i tha hajde të bëjmë debat publik, bashkë dalim kush gënjen e kush thot vërtetën. Edhe unë po i them, hajde dalim bashkë publik, kush gënjen e kush thot vërtetën. Unë po ju tregoj sot sa çfarë madhësi e ka 1/4 çereku i korrupsionit të një leje ndërtimi, të një pallati në fakt, të një pallati. Kaq është madhësia për 100.000 eurosh në prerje 500 euro. 4 të tilla bëjnë për një pallat madh shumë. Në qoftë se ti e shet si apartament. Dihet që këta e kërkojnë korrupsionin me prerje të mëdha, nuk e kërkojnë me 100 euro, se kërkojnë me 50 euro, as me 200, duan me 500 euro. Dhe njerëzit s'kan kuptuar kurrë pse këta e dojshin gjithmonë me 500 euro, po nuk e kuptojnë dot që problemi i madh që ka Shqipëria nuk është si të bëjnë para. Këta para bëjnë nga droga, nga korrupsioni pafund, gjithë ditën e gjithë natën. Çështja është ku do të çojnë këto para? S'kan ku i mbajnë. Duke si humor, si do i harxojmë. Por realisht nuk ka asnjë vlerë para e korrupsionit, po nuk e pastrojnë. Edi Rama dhe Erion Velia dhe gjithë ushtria e pushtetit dhe politikës shqiptare ka vetëm një problem. Nuk di ku t'i lej parat. Nuk di ku t'i çojë. Rinasi ishte rruga e transferimit. Dhe ajo që ka ndodhur sot me Austrian Airlines, që ka deklaruar në bordin e saj pas një presioni 2 javor që do të rifillojë trafikun e parave nga Shqipëria, është një gjë e pamundur ta mendosh se mund ndodhi normalisht. Do të shohim kushtet e sigurisë. Ky është informacioni që më konfirmon kolega Mirilda Tili. Kjo është deklarata që ka ardhur nga Austrian Airlines. Do të shihen kushtet e sigurisë. A i morën peng aeroplanin bandat në Shqipëri, Austrian Airlines? Pse ja morën? Për parat apo jo? Kur Austrian Airlines lidh aeroplanet në Shqipëri, se për parat apo se për pasagjerët? Ku ka fitimin më të madh? Bordi i Austrian Airlines përbëhet nga austriak apo jo? Pyetja është, pse u ndryshoi mendja këtyre njerëzve për një vend kaq të rëndom si Shqipëria, që ndryshoi një politikë të tërë. Nëse hetimi përqendrohet në Rinas dhe ne kemi kryer detyrën tonë me emaili jashtë Shqipërisë, kemi çuar në ca vende, do të habitet dynjaja kur të marrë vesh që është një urë që lëviz miliarda euro nga Shqipëria jashtë shtetit. Unë jam i gatshëm përballë me këto për diskutuar ku shkojnë parat e korrupsionit në Shqipëri dhe a ruhen dot tonë në kushtet e shtëpisë. Dhe kush janë rrugët? Dhe për ta mbyllur pjesën e Rinasit, do i rikujtoj prapë edhe këtë emision, Lulzim Bashës pse dha urdhër të heshtet për helikopterin e Mimi Kodhelit, që ra në ujin e liçenit Shkodrës dhe i hiku memoria, i hiku truri atit që shpëtoi dhe ai heshti për gjithmonë çështja mbyll. Dhe po doja se përmend kur. Ai ishte një rrugë e trafikimit të paras. Nuk është problem të bësh para sot. Kokainë, kanabis, heroin dhe korrupsion kemi pafund. Pyetja është ku do të çosh të para. Ky është gjithë halli. Ajo që ka ndodhur Rinas është një bandë kundër një bande. E qartë.
duke u ndalur tashmë dhe tek një tjetër zhvillim që pritej në fakt ditën e djeshme, por që nuk u bë. Është ajo që lidhet me protestën pas vendimit në Parlamentin holandez për çështjen e rikthimit të regjimit vizave me Shqipërinë. Pse u shty kjo protestë, ky tubim? Unë dje, me thonë drejtë, jam skandalizuar. Ne kishim vendosur bëshmi proteste, njoftuam javë para. Me fjalë në rrjetet sociale vendosën ta bëjmë me urgjencë. Në moment që vendosëm ja çuam policisë. Unë këtu kam edhe formën e kërkesës edhe përgjigjen që mora nga policia. Kjo është. Unë do ta lexoj, lutem, se është me vlerë. Patjetër. Mbi ndalimin e zhvillimit të tubimit sipas njoftimit tuaj të datës 19 prill. Ja, kemi dhe në ekran ndërkohë. Dhe thot, në zbatim të gërmësat të nenit 6 të ligjit X për tubimet, të ndaloj zhvillimin e tubimit kërkuar nga ju në orën 11 deri 11:30 të datës 24 në vendin e përcaktuar në kërkesë. Sepse kjo cënon premisa për cënimin e rendit publik dhe sigurinë e përfaqësive diplomatike. Tani ne kishim planifikuar për 10 deri në 15 veta. Dhe kishim ndërruar që nëse do vi 16 do të themi qëndron me ta. Pasi 10 veta 10 flet ishte ideja. Dhe ishte mesazhi si më ishte përfaqësi. Ata sollën një përgjigje brenda natës, në 10 darkës kam shkuar në polici dhe më thanë që ti nuk do ta bësh këtë gjë, sepse ti cënon sigurinë e diplomatëve holandezë. Sipas ligjit, policia nuk ka të drejtë mua të më ndaloj bërjen e protestës. Mund të më thotë, "Zot ta bësh këtu?" Se këtu nuk e garantoj dot sigurinë, ta bësh atje. Pra mund ta bësh 50 metra më larg, 100 metra më larg. Dhe kështu e ka ligji. Ose nuk ta bësh në këtë orë, po ta bësh mas një orë. Apo nuk ta bësh në këtë orë, po dhas në këtë vend, po do e bësh diku. Jo anullim. Jo ndalim. Jo ndalim fare. Dhe kjo është shkelje kushtetute. Po unë me thënë drejtë jam gëzuar për faktin dhe kam bërë njoftimin që do anullohet protesta që ditën e pardjeshme ndarke, njoftuam gjithë, nuk ka protestë nesër sepse policia ka ndaluar, por do të jem vetëm unë me një kamera për të bërë një reagim për shkeljen e ligjit që bëri policia dhe që kjo protestë do të bëhet mas 4 ditësh këtë pjesa e Pallatit Kongreseve nga mbrapa, që është rreth 100 metra larg vendit që ishte planifikuar në fillim fare, por është në vit të drejtë për drejtë horizontale, pingule me ambasadën holandeze, pra zese është aty, po i çik më larg në pamje. Për fat mirë është dhe Bashkimi Evropian përballë. Aty ke vendiri që do bëjmë o të mërkurën o të ejtën. Ne do vendosim sot dhe sot do t'ja bëjmë dhe njoftimin njerëzve në rrjetet sociale se 10 veta deri në 15 veta kemi planifikuar të thash si përfaqësi shqiptare, jo si një protestë i tubimi i madh. Tani, ajo që ka ndodhur dje ishte skandaloze. Mua marrin telefon miq të mi dhe më thonë Altin, thot, sot kur ti të kalosh vjet e bardhë do të arrestoj policia. Është një person aty do ta dallosh më njëherë kush është. Kur kam shkuar aty kam dalluar për herë. Dhe kemi treguar dhe live nga FAX News-i, që ishte i vetmi kanal televiziv që erdhi ose më saktë në Shqipëri për herë të parë dhe një lajm i tmerrshëm që shqiptarët do rivendosen vizat. Policia bllokon rrugën e ambasadës holandeze për shkak të sigurisë të diplomatëve holandezë. Për këtë shkak dhe zvin asnjë kamera, kupton, përveç faksit, që tregon pikërisht standardin që kemi sot në Shqipëri. Unë këtë temë e kam shpjeguar më qartë dje në mënyrë më të plotë, se çfarë ka vetë Holanda këtë censurë në Shqipëri. Por ajo që pash ishte që personi në fjalë ishte një militant i PS-s që ka marrë funksione në institucionet e shtetit, një burrë mustaqi që kemi treguar dje në video, kam dhe foton e tij. Ata kishin planifikuar të më arrestonin në protestën e parë anti-Soros në një përfaqësi diplomatike në Shqipëri. Dhe guximi i tyre për ta bërë këtë në sytë holandeze për të mbrojtur korrupsionin e madh që ka ndodhur në Shqipëri me ambasadën holandeze për të prodhuar Erion Velin dhe Edi Ramën për t'i dhënë pushtetin atyre njerëzve, që ishte edhe teksti i protestës tonë, që ju duhet t'ia vëni vizat qeveritarëve Edi Ramës, Erion Velis, jo ne shqiptarëve. Ata e meritojnë jo vizën, po dhe sanksione. Po në çfarë mënyre? Pse kjo revolt ndaj shtetit holandez dhe jo ndaj qeverisë shqiptare në këtë rast? E gjithë revolta është ndaj qeverisë shqiptare duke shtuar presionin edhe ndaj Holandës si t'ia ushtoi presionin qeverisë shqiptare. Pra që ta theksojmë këtë gjë. Ne ishim në një protestë që t'i kërkojmë holandezëve të shtojmë presionin ndaj qeverisë shqiptare, sepse holandezët mbajnë përgjegjësi që na e sollën këtë qeveri në pushtet. Këtë qeveri në pushtet. Unë si Altin jam kërcënuar nga zëvendësi ambasadori holandez në vitin 2003 në 1 mars në zyrën e tij për 2 orë gjysmë dhe më ka kërkuar falje atasheu politik i ambasadës Hollandës në vitin 2010, pra mbas 7 vjetësh, për atë kërcënim që më ka bërë për t'i hapur rrugën e Erion Velis. Ndaj me është ushtruar një presion jashtëzakonshëm për 7 vjet nga ambasada holandeze vetëm për Erion Velin. Vetëm për Erion Velin. Që Erion Velin të futej në politikë. 2 miliard lek në shkeljet ligjit i ka dhënë ambasada holandeze Erion Velis që ta fusi të katapultojnë politikë me D99.
Këto janë fakte dhe dokumenta. Kjo shkon kundër mënyrës së qëndrimit ose politikave të aplikuara deri tani nga vetë shteti holandez, vepron ndryshe ambasada nga shteti holandez? Do ta daja parlamenti nga qeveria. Parlamenti nga qeveria, dakor. Parlamenti holandez ka trajtuar gjysmën e të vërtetës për shkak të qeverisë holandeze që i ka fshehur gjysmën. Që thotë, parlamenti holandez ka parë atë që shef në Holandë. Ka parë një tmerr me sy. Shqiptarët nga trafikant droge janë kthyer në shpërndarës droge. Kjo është diferencë. Kjo ka ardhur e iniciuar sepse kam parasysh nga gazetarë shqiptarë holandezë që kanë pas në studio, ka ardhur e iniciuar kryesisht nga institucionet që merren me hetime, me raste konkrete, apo jo? Pikërisht. Kanë konstatuar që shqiptarët nga trafiku kanë kaluar në shpërndarje. Dhe kjo ka pushtuar rrugët e Hollandës. Kjo ka ndodhur në Londër, ka ndodhur në Berlin, në Rom, Paris, kudo. Po pushtohet Evropa nga shpërndarësit. Dhe shpërndarësit janë fukare shqiptar që vinë si pasojë agjendës së Sorosit për shpopullimin e Shqipërisë. I përzejnë nga Shqipëria dhe i detyrojnë që të bëjnë punë të rrezikshme në rrugët e Amsterdamit, të Rotterdamit dhe të gjithë Hollandës. Tani si dhe pse fshehet gjysma e të vërtetës nga qeveria holandeze dhe si arrin të fshihet parlamenti holandez? Sepse askund nuk është diskutuar në parlamentin holandez se çfarë ka bërë Ministria e Jashtme e Holandës për të sjellë në pushtet këtë mafje. Dhe çfarë dienie ka pas ambasada holandeze për këtë mafje, dhe çfarë dienie ka pas ambasada holandeze për rolin e Bashkisë Tiranë në pastrimin e parave nëpërmjet lejeve të ndërtimit. Janë fshehur të gjitha këto të dhëna në parlamentin holandez. Protesta jonë synonte që gjysma e të vërtetës të hapet dhe ditet e gjysma tjetër. Pra, ne nuk jemi kundër, përkundrazi, e kuptojmë dhe e mirë kuptojmë 1000% diskutimin që është bërë parlamenti holandez. Dhe kanë të drejtë. Por atyre është dhënë vetëm gjysma e të vërtetës. Nuk është treguar çfarë kanë bërë gjithë qeveritë e Holandës nga 2003 deri më sot për të sjellë këtë mafjen pushtet. Kanë një rol të drejtë për i kanë bërë dëm Shqipërisë. Duke i bërë dëm, ata nuk mund të dëmtojnë. Duhet i vrasin të gjithë të dëmtojnë interesat e popullit shqiptar. Populli shqiptar është një popull i paaft për të shpëtuar, sepse ky virus i poshtër, ky virus Sorosi, është injektuar me qeria holandeze. Që ky popull jetë i paaft për të reaguar, janë vrarë antikorpet, ambasada holandeze është lider në Shqipëri. Ka hedhur aq shumë para dhe ka luajtur aq shumë rol, më shumë se amerikanët, më shumë se anglezët, më shumë se vetë Bashkimi Evropian, ambasada holandeze. Këto janë fakte të gjitha. Dhe pikërisht arsyeja që ata nuk na lejuan dje, që ne ta bënim atë protestë, ishte budallëk i madh sepse ne do e bëjmë, po do e bëjmë pak më larg, më kupton? Çfarë rëndësi se e bëre aty, e bëre diku më larg. Mesazhi do të jepet i plot. Dhe letra jon për 10 faqe që shkon në Holandë, do të jetë më të vërtetë. Shkon në Holandë ku? Në parlamentin holandez. Por ne nuk do ta çojmë vetëm parlament, do ta çojmë në Hollandë, do ta çojmë jo vetëm ke Ministria e Jashtme holandeze, por do ta çojmë edhe në Parlamentin Evropian. Do ta çojmë edhe shteteve tjera, është një njëjti fenomen në raport me mafien shqiptare. Ka një network Soros që e ka prodhuar këtë realitet dhe ky realitet është ky, nuk mund të mohohet dot dhe unë prandaj them kanë treguar vetëm gjysmën e të vërtetës. Se kanë treguar vetëm atë që po ndodh në rrugë. Pyetja është si erdhi puna që shkoi deri në rrugë. Kjo është gjysma tjetër. Ne merrem me gjysmën e plot që të dalë një vërtet. Dhe të mos harrojmë kur një nga sloganet tona ishte gjysma e të vërtetës është mashtrimi më i madh. Pasi është i bësh peng i vërtetësisë që ka gjysma. Jo. Gjysma është mashtrim dhe më i madh se sa një gënjeshtër. Dhe pikërisht protesta u ndjej prandaj ishte rrezikshme. Prandaj erdhën 30 polic. Jo se erdhën për mua. Më fjalë, nuk është se kishin frikë nga unë dhe mësollën 30 polic. Kishin frikë nga e vërteta jonë. Por kjo është dhe arsyeja pse të gjitha televizionet nuk po e kërkoja që të vinte topi, më kupton? As Klani nuk prisi as ABC-n, nuk prisi as Reportin. Nuk i preson se këto janë, si thosh, këto kanë kryeredaktor Endrifugën. Unë prisja të paktën Vita Ora News me 24. Të paktën, më kupton? Të paktën. As ato nuk erdhën. Çfarë do ndodh me protestën në vijim? Do të bëhet o të mërkurë otente, po e vendosim që të mos ketë dublim me protestën e opozitës që mund të bëhet ke parlamenti për shkak se ata e kanë si ritual, nuk duam bëjmë një protestë dubluar, më kupton? Nëse do shkojnë këta të PD-s ke parlamenti bashkë me të LSI-s, s'do e bëjmë gjithë në kohë. Dhe do sqarojmë çik orën që kanë ata për protestet tyre që ne ta bëjmë një ditë tjetër. O të mërkurë. Por protesta do të bëhet. Do të bëhet njësoj siç është e parashikuar me të njëjtin letër dhe nëse policia prapë nuk do japi leje, ne nuk kemi ndërmend të arrestohemi nga policia, por përkundër të bëjmë prapë lajm atë ditë dhe të shkojmë edhe 100 metra më larg. Që ne do ta bëjmë në vit pingule me ambasadën, kjo ka marrë fund. Të ju them të fundit fare ku kemi planifikuar. Kemi shkuar ke kodrat e liçenit, kemi analizuar hyrjen nga mbrapa korpusit qendror për gjetur një pikë pingule që shef balkonin e ambasadorit. Dhe kemi lënë atë si alternativën e tretë. Pra nëse nuk do na le ta bëjmë as 100 metra, as 200 metra, kemi planifikuar ta bëjmë 550 metra larg ambasadës. Kemi gjetur vendin ku dukemi komplet nga balkoni i ambasadorit, natyrisht me dulbi, më kupton?
Po, kjo do i tregoj Hollandës çfarë standarde ka Shqipëria. Stolina s'protestosh. Ja, me parat ambasadës holandeze. Faleminderit që ishim me mua në studio. Faleminderit. Shikues të nderuar, do të shkojmë tani në publicitet.